Përshëndetje, uroj t'jeni sa më mirë. Biskota të shpejta me arome shije fantastike kemi për sot. Një recetë që nuk ju ha shumë kohë përgatitje dhe dalin shumë të shijshme. Si fillim do të na duhen 2 vezë, 100 gram gjalpë i shkrirë, gjalpi mund të jetë në temperaturë ambienti, 100 gram sheqer, do t'i përzijem mirë. Do vazhdojmë t'i përzijem derisa të shikojmë që sheqeri është shkrirë plotësisht. Më pas do të hedhim 2 lugë kos. Do përzijem dhe kosin. Për këtë recetë kam përdorur rreth 400 gram miell. Miellin e kam hedhur më para tek seta, por mund ta hidhni edhe direkt tek masa pa e setur. Miellin do ta hedhim pak nga pak, jo të gjithë një herësh. 7 gram vanilje, mund t'i hedhni vanilje pluhur ose vanilje lëng sipas dëshirës. Dhe 10 gram pluhur pjekje, ose nëse nuk keni pluhur pjekje, mund t'i hedhni një lugë çaj sot buke. Vazhdojmë të përzijem mirë. Do vazhdojmë t'i hedhim prap miell. Miell do t'i hedhim deri në momentin që të krijohet një brumë që mos ngjisi nëpër duar. Vazhdojmë ta punojmë tani me dorë, derisa të krijohet brumi që mos ngjisi tek duart, por dhe të jetë shumë i fortë, nuk duhet të jetë shumë i fortë. Brumi është gati. Do ta vendosim tek tavolina punës, ku do ta lyejm pak me miell dhe do ta hapim në formë pete. Pasi e kam hapur brumin, siç tregohet dhe tek video, do t'i pres ansoret për t'i dhënë brumit një formë drejt këndëshi. Dhe pjesët e brumit që do ngelen do t'i përdor përsëri për të vepruar në të njëjtën mënyrë. Brumin do ta pres në formë shiritash, siç e shikoni dhe tek video. Në mes i kam hedhur recel pjeshke, por ju mund t'i hedhni çfarë do lloji receli që të keni në shtëpi. Pasi e kam hedhur recelën të gjithë, pjesët anësore do marr dhe do i bashkoj me njëra tjetrën, siç tregohet edhe tek video. Dhe në të njëjtën mënyrë do veproj me të gjithë shiritat e mbetur. Pasi I kam mbledhur të gjitha, në fund do t'i pres me këtë prersën e patatëve, por nëse nuk e keni këtë,
Mund ta prisni edhe me thikë. Pjekja do të bëhet në furrën e parangrohur me 180 gradë për 20 minuta. Si shikohet tani, biskotat janë gati. Unë sipër i kam hedhur pak sheqer pluhur, por ju mund t'i lini dhe siç janë, nuk ka problem. Siç e shikoni janë shumë të buta dhe përgatiten shumë shpejt. Nëse ju pëlqeu kjo recetë, mos harroni të bëni like dhe të më lini një koment. Faleminderit që më ndoqët.